Do të flasim më shumë për akt akuzën e ngritur një ditë më parë nga Prokuroria Speciale. Reagimin e Bashkimit Evropian kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina, zotin Selam Shkodra. Zotin Shkodra, përshëndetje, mirë se vini në A2CNN. Përshëndetje për juve, Bruna, dhe shikues të juaj. Akt akuzë ndaj 45 personave të cilët organizuan sulmin terrorist 24 shtatorit në Banjsk të vitit të kaluar me protagonistin kryesor Milan Radojçiç. Megjithatë, në konferencën për shtyp të një dite më parë të prokurorit zoti Hoxha, zoti Shkodra ndjes, nuk u përmend as përfshirja e mundshme e Serbisë, gjë që është theksuar vazhdimisht nga autoritetet e Kosovës gjatë kësaj periudhe. Pse? Po, ç'është e vërteta, në konferencën për shtyp të prokurorisë speciale në krye me prokurorin zotin Blerem Jusufi dhe me prokurorin e çështës zotin Naim Abazin, nuk u potencu përfshirja e shtetit serb në akt akuzë, nuk u potencu gjatë konferencës, mirë po në pikat e akt akuzës është fare e qartë, do të thotë që veprimet e këti grupi para ushtarak që ka kryer sulm agresionin ndaj Republikës Kosovës, prokuroria e përshkruan domethënën edhe shtetin serb të implikuar në këtë veprimtari. Si për shembull, thotë se me DNA-n e shtetit serb dhe me mbështetjen e tij, të njëjtit grupi është ofruar lokacioni, i është ofruar logjistikë dhe i janë ofruar financa, si dhe një pjesë e madhe e armatimit e cili është konfisku në sulmen e vitit të kaluar, ka dëshmi të mjaftueshme që ka qenë armatim e inventarit të armatës serbe. Andaj lënë të kuptohet në mbrëmësinë e akt akuzës që prokuroria e vendit e bën përgjegjëse edhe Serbinë përveç këtyre personave që janë me emra të përveshëm. Pra, kemi të bëjmë me një agresion shtetror nga ana e Serbisë dhe jo vetëm një agresion nga një grup kriminal me në krye Milan Radojçiç. Po, pikat e akt akuzës flasin për veprat penale si vijim, terrorizëm, pika 2 kundër rendit kushtetus dhe sigurisë Kosovës, shpërlarje parash dhe financimi terrorizmit. Si që dihet në opinionin ndërkombëtar, dihet që ka edhe shtete që mështesin apo sponsorizojnë terrorin. Në rastin konkret, marë parasysh për mbajtjen e akt akuzës dhe përshkrimin e veprimeve që ka bërë shteti sërb të ndërlidha me grupin konkret, lëndë kuptohet që njëti ka mbështet, sponsorizu dhe ka letësu veprimtarin terroriste të këti grupi. Lidhur me këtë sulm me ngjarjen e Banjskës, a mund të ketë bashkëpunim me drejtësinë serbe, zoti Shkodra? Prokuroria speciale e vendit e bane të qartë, se ka pas një numër të vende me të cilat ka bashkëpunu, dhe është të ndu që të bashkëpunohet dhe nga përmjet misionit e Ulexit në Kosovë, misionit bashkimit Evropian, me qëllim që shteti serb të ndimaj procesin, por e njëta ka refuzu deri në këtë ku. Vlen të përmendës se kjo akt akuzë përfshin në detaje veprimet një pasnjëshme që ka ndërmarë kë grup para ushtarak, që para shumë mujve se të kryhet sulmi dhe dere në natën finale që ka rezultu me marrën e jetës një pjestarit të policisë së vendit, e ku qëllimi i këti grupi dhe vërmëtarisë e këti grupi ka qenë aneksimi i pjesës teritorit të një pjesë të teritorit të Kosovës, respektivisht pjesës e veri të Kosovës, në përmjet akteve të dëshme për të bashkangjit Republikës së Serbisë. Sot ka patur një reagim dhe nga ana e Bashkimit Evropian për me zëdhënësit Peter Stano, i cili e ka mirëpritur vendimin e prokurorisë së Kosovës për të ngritur këtë akt akuzë. Mendoni se kjo do të ndryshoj diçka në qasjen e Bashkimit Evropian ndaj Serbisë që nënkupton vendosjen e sanksioneve? Me vëmendje dëgjova zëdhënësin e BE, si njëjti nuk ishte shumë i qartë në deklarimin e tij dhe la për të kuptuar që ky grup mund edhe të sillet para drejtësisë edhe në shtetin serb.
Për pikpamjen time është papranueshme, për shkak se veprat penale të cilat janë kryer, janë kryer në territorin e Republikës së Kosovës dhe të njëjtit duhet të ekstradohen. Institucionet e Kosovës kanë bërë kërkesë nëpërmjet misionit të Kombeve të Bashkuara i cili është në Kosovë, UNMIK, që të lëshohen fletarrestë ndërkombëtare dhe të njëjtit të sillen para drejtësisë në bankën e të akuzuarve në Republikën e Kosovës, duke marrë parasysh kompetencën territoriale. E vlen të potencohet se kishte edhe një reagim të ambasadorit amerikan në Beograd, zotit Chris Hill, i cili është një njësi mirë i rrethanave dhe një diplomat i rrym në rajon, ku tha se personat të cilët kanë kryer sulmin duhet të mbahen përgjegjës. Për pikpamjen time, do duhet të ishte e mjaftueshme një deklaratë në këtë fazë, ku do duhet thuhej se edhe organizatorët e këtij sulmi, që rezulton të jetë shteti serb, duhet të mohon përgjegjës. E njëjta mungoj nga... Pra, duhet të ketë më shumë presion, sepse këto i kemi gjuar dhe më përpara, edhe nga ana e Bashkimit Evropian, edhe nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes ambasadorëve, që pra që personat përgjegjës që kanë kryer këtë sulm brutal duhet të vendosen para përgjegjësisë. Po pyetja është, a i shbër presion mjaftueshëm Beogradi zyrtar lidhur me këtë ngjarje? Po pas publikimit të kësaj aktakuze dhe vetëm pak ko para se të publikohet kjo aktakuze, ju e keni pa që presidenti Vučić në një nga takimet e tij që kjo është me Miroslav Lajçak, paralajmëroj se do të lëshojë një ultimatum pas 72 orës e që ka të bëjë me Kosovën. Me gjasi njëjtë e ka kuptu që pas këti numrit e madhë të dëshmive të cilat flasin fare qarë që implikojnë shtetin sërbë në këtë agresion të hapër për Republikën e Kosovës, Republika e Serbisë dhe vetë presidenti Vučić do të gjinë në një presion të madhë nga bashkësia ndërkombëtare, sepse tashmë është e qartë edhe na përmjet provave e që si shta prokuroria speciale është furnizu edhe me shërbimet partnere dhe me një numër të madhë të vendeve si që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, misioni e Ulexit këtu është ndërtu bashkarisht në bashkëpunim të ngushtë këtë akuzë, është bashkëpunu me Republikën e Macedonisë, me Bosnën, Republikën Federale e Gjermanisë dhe një numër të madhë të partnerve. Kjo do të nxjerrë në një pozicion të tetë të vështirë Republikën Serbe, për shkak se e njëjta nuk mund të shtiret në një të ardhme së paku të afërt që të prezentohet si faktor stabiliteti dhe dialogus, ndërsa në anën tjetër të organizoj sulme të hapëra ndaj një shteti sovran dhe të pavarër, si që ka ndodhë rasti vitit të kalumë. Po, referuar medjave serbe, nesër në orën 18, Aleksandar Vučić do të mbaj një konferencë për mediat ku pritet të flasë për masa serioze pas veprimeve të fundit të qeverisë së Kosovës në veri. Kujtojmë që Aleksandar Vučić tha diçka të tillë pak ditë më parë, kur paralajmëroi se brenda 72 orëve do t'i prezantojë publikut kërkesat dhe hapat e moteshëm të Serbisë pas një sër sulmesh brutale që po kryen sipas tij ndaj serbëve në veri të Kosovës. Çfarë po synon, çfarë po kërkon Aleksandar Vučić? Aktakuza që është ngrit nga institucionet e Kosovës është 160 faqe dhe diku mbi 35 faqe janë vetëm incizime, fotografime, dokumente të cilat flasin mjaft qartë për veprimtarinë e këtij grupi e që implikojnë direkt shtetin serb. Nga kjo situatë, i njëjti tenton që nëpërmjet kësaj manovre politike që pritet ta bëjnë orët në vijim, të përmbys situatën në kuptimin e asaj që Serbia ka dëru mjaftushëm shkeljen e të drejtave të qytetarve të komunitetet sërbë në piesën veriore të Kosovës dhe është detyrume që të ndërmarë diçka. Ka për qëllimin njëte që të... Pra kjo është kundër përgjigje e që lindshme Aleksandar Vučić? Pas kësaj aktakuzet bërë publike?
patjetër se po, se don që ta përmbyjë situatën nëpërmjet një propagande që ai din ta bëjë jashtëzakonisht mirë. Por provat flasin do të thotë që qindra dokumente të konfiskuara, harta të ushtrisë serbe dhe një numër i madh i armë, dikon mbi 1200 armë që janë zonë në teren, flasin që implikimi i shtetit serb ka qenë i drejtë për drejtë dhe ka pas për qëllim për ndryshim të realitetit, duke kriju një lloj kryengritje të përgjithshme në pjesën veriore me qëllim final të aneksimit të pjesës së saj, e ku fillimisht do ta lunin rolin e viktimës nëpërmjet barikadimit të qytetarëve siç ka qenë të kaluar. Zoti Shkodra, dhe diçka e fundit, ky sulm në territorin e Kosovës, i orkestruar në Beograd dhe i zbatuar nga ky grup terrorizmi në krye Milan Radojçiç, mendoni se do t'i kthehet bumerang vet autorit të sulmit Aleksandar Vučić? Mendoni se do të ketë pasoja më në fund për të? Mendoj që bashkia ndërkombëtare tashmë është para një aktit të krym, për shkak se mjaftueshëm është arritur që të provohet nëpërmjet këtyre dëshmive që tashmë janë publike, që Serbia është faktori kryesor do të thotë që s'ka leju që procesi i dialogut të shkoj përpara, ku palët dhe facilituesit e këtyre negociatave kanë pas për qëllim që të përfundojnë me një marrëveshje. Gjithsesi, se kthyer në pyetjen juaj direkte, kjo do t'i hakmirret në këtë kuptim dhe do të ketë një situatë ku nuk mund ta të kaloj pa e paguar një kosto me të cilën besoj që do ta ketë fatin të ballafaqosur shumë shpejt presidenti Vučić. Zoti Shkodra, ju falenderoj shumë që ishit në aty CNN për të zhvilluar këtë intervistë së bashku.